Edhe pse prej ditë është partit ka njësur prezentimin e kandidatve të tyre për zgjedhjet, fushata zyrtare për gjash bashkit njësë këtë të shtun, edhe të zgjaz vetëm dy javë. Me mesajin se vota është forca e vetë me dhe vërtet e qytetarit në demokraci, presidenti Lirmeta i bën apel qytetarve që të mos humbasin mundësin për të shprehur vullnetin e për të zgjedhur kandidatët më të mirë për krye bashkjak në bashkit shkodër Duros Lush një Dibër dhe Rogozhinë. Duke efektuar rëndësinë e zgjedhjeve të lira të drejta dhe të ndershme të një fushate në mbështetje të kodit elektoral, ligjeve dhe kushtetutës, të drejtë, transparente, larg retorikës, tensioneve dhe fenomenëve të parapranueshme që kemi parë në të kaluarën, i inkurajoi të gjithë qytetarët me të drejtë vote në të gjashtë njësit vendore të marrin pjesë masive në zgjedhje. Më shumë se qytetarve, këtë të shtunë, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi ju drejtua partive politike dhe kandidatve për gjash bashkit. Ju për cilë partive politike dhe kandidatve pjesë marës në këtë garë, thirin për të zhvilluar këtë fushat zjedhore në mënyrë të qetë dhe në përputhje me të gjitha parashikimet e kodit zjedhore. Zhvillimi një gare zjedhore duke respektuar principet e një gare të lirë të drejtet në ndershme, lidhe drejt për së me standartin e këti procesi zjedhore. Edhepse mandati i kryetarve që do të dalin nga zgjedet e 6 marsit është më pak se një vitë, Partit politike dhe kandidatët kanë shpalosur objektivat të qarta. Partia Socialiste deklaron se do të boj betej për të martë e gjash bashkit, edhe shkodrën të vetmen bashki që është drituar nga një demokrate. Gara ndërko është më edhshme në kampin opozitar. Gjash marsi do tjetë një test për dy pëdët, ato të bashës dhe berishës, ndërsa prej kësaj do të përpiche të përfitoj partia socialiste. Prej ditë është berisha dhe kandidatët e shtëpisë e liris ka ndalë në teren, e janë duke bërë fushat, me synimin që të fitojnë sa më shumë bështetje nga votu e si demokrat. Më gjash marz janë 628.536 zgjedhës që do të drejtojnë kutive të votimit në gjash bëshket për të zgjedhur një prej tre alternativave që ofrohen. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.